Një bunar as pak i zakonshëm gjendet në fshatin Gumnisht të Gjilanit. Uji që del nga ai është mineral dhe besohet që shëron shumë sëmundje. Bunar është për 1943-ës. Por që nga hapja e ti, shteti nuk është interesuar t'ja bëj analizat për të vërtetuar nëse ka veti shëruese. Për para luftë që shmote ka konzatu një mjek, gjese se ka dhanën për 6 muja të barkut, është ti. Ndën se nuk janë vërtetuar vetit shëruese të ti, interesimi për ta konsumuar ujin e këti bunari është i madh nga banorët e këti fshati. Kreke me adhë, kanë mushën, me gjithë janë shpregur da pitë ujtë, veqë se janë konë këtu, edhe në ranë kanë pitë. Kërlanat, pëgacet, pasullin, i bënë fërtë mirë. Salihu pret që institucionet përgjegjëse ta vizitojnë dhe nëse vërtetohen vetit shëruese të ti, të investohet në të që një ditë ky ujë të shitet si prodhim vendor.